dili dhe ti mbas klevë. Le, le, po unë kam për unë Qysh çdo vit kishe bëj klevë, plak. jo? Ore, unë çdo vit bëj Moqe plak në Vlorë. mendje. Unë jam nip Vlore, unë Vlorë, o jam i mbrojtur në Vlorë, ose jam as me një vend tjetër si jam në Vlorë. Ore, vlla, na doli Vlorë E di si jam. është muhabeti. O grande. Na Do dolën të të gjithë do ti do të më provokosh mua apo çfarë? Qa bëhet shumë? Po vlla, unë kam qef të pi një kafe me ty. Po mirë, o do vi unë nesër, edhe hajde ti. Bëj ti Levis. çka ke për të bërë. Po Klevis, qofsh djali poshtër, po nuk e për të vajtur nesër në Allies. Do vi unë nesër aty. Po nuk erdhe, je djali më i keq, ej, do të marr, do iki me një vend bashkë, vetëm unë e ti. Për qef. Tek pull vetëm ne të dy, s'do marr shok me vete, do të çoj me një vend, me rob shtëpie. Edhe do rrim aty bashkë. Ku do ta çosh apo? Po me një shtëpi. Madhe, kështu të pjekim në një mish, në skara, në një gjë kështu. Për kokë familjes. Ta bëri Po s'ka planin live e- aty, vetëm live që nuk bëjmë dot. Të mos ikni losi kompjutra të dy ore. Ti do i goza, hajde provojmë këtu ma ta se ka njëri ca kompjutra të mirë. Ta... Hajde pa të zihemi ne të të kozaku, hajde me provojmë në i 5 vjeçe. E që na ka gjetër. e. Ma amen, la shtata. O Pablo, për zotin 4 shtatat. Pa të kap atëherë, o profesor, për herë të parë që ka loz, pa të fitu gjithë ato lek, hera parë që lozi. Ka fituar herën e parë. Kapi 5, Ec 5 milion lek pa të kap. Ec e kapi birra keq Klevisin tani. Ore, unë po s'vajti nesër ky në Allias, unë do t'i heq vizë Klevisit, për këtë betohem. Po nuk vjen o burr ky nesër në Allia sikur të japësh botën. Aman. Mos të erdhi unë, e, unë po them, po nuk erdhi nesër ky në Allias, unë do i heq vizë vlla, do them o vlla. Jo, mirë. Ore në Allias vim nëse kemi fratello aty finemin. Dëgjoj një sekond. Po mi më Në qoftë se kemi finemin, Ja ka po s'kon të respektuar. finemin. Ja di Apo thjesht. vjetë mu më shoku. Apo vjetë mu. Mua aty do vi Kemi unë te finemin. finemi. te lagja. Finemi e ka lagjen mbrapa, unë e kam para. ma, Shi, se shi, kam te boni, finemi. boni koalicion me Finemin. Ore Klevisi ke krah të Po finemi ngrohtë. na ka respektuar o të gjithëve. Po mirë, o ti Po, tani Klevis. po vjen për tjetër hesap Po, djali nesër, nuk mirë, e si valla, vjen te djali. finemi, Po, shoku, po, se ti nuk po vjen për te finemi, apo jo Olco? Jo, jo, nesër. Po ku aty është Allias? Si shkon ti Jo, te valla, tjetri, jo, o ti aty po është vjen për katrori, mua, s'është nuk je te Allias. finemi. Aty është katrori ke finemi, s'është Aty është Allias. katrori, unë jam në Allias. Katrori me Alliasin janë gjithë. Po ti, apo vjen me më taku mu, ç'pun ke te finemi? Do mbrojtë Allias nga e Finemi. ka. Hape lojnë, hape se ti do të bësh intriga, hape lojnë të bësh një lek. Allias e hape. A se ti do të bësh lek, po lek si jep. Janë ca çuna nga Alliasi të kanë qef, janë ca tropojan, më rëp shtëpie, nga Tërnica. Vetëm si dhe thonë. E di si thonë, vetëm si dhe Jarano. Mirë. Po, pa jo, se sa Ore pa jo. Klevis po mos u tërhiqo tani. Po s'është Klevisi për të gjetur. Janë ca Tërnicak o Klevisër. Jo, jo, po s'vajti nesër, unë seriozisht. Më duket apo që ke shardhe me komente ti, kanë bërë një koment ata e ke baluar ti. U bu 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 bu. U bu bu në të kapshin ata o Klevisër. Po sa më. Edhe e, justifikimi është kështu, më ke shajt Sa me rob me provokatori që komente. është valla shia. jo. Intrigant i madh. Olco, Ah, më ke sharë me komente, nuk kam punë unë, ka sharë Sa filan, intrigant i është që është valla. djali, nuk kam që Do. bëj. Të din, shikojmë nesër. Shikojmë nesër. Nuk vjen, djali, po, e, ti dhe profesori dhe ti tani unë kam besim të ty, po ku vjen ky? Te nuk vjen thua? Ë? Nuk vjen? Po, s'ka shanse, burr, më them e shvin ata tropojanët, vdek familja, i ka shajt me rob një 3-4 veta që njoh unë. I gënjen ky, këtë dëgjon ti. po. Ky është intrigant i madh. Po, fundit ke shajt shumë njerëz, pra po të them. Ti E po. hodhi, na mua hajde më tako mua, thot. Po pra, Gjoja, edhe si ca do na bëj tropojanë gjë ky. ne që kërkojnë. Po Tani miro, e hodhi muhabeti kot pa lidhje. pse nuk bëni një Si ndeshje? e kam unë me ta? Po Klevis, pse nuk bëni një ndeshje në boks tek e tek ti me Kozin? Tani o Le të jetë- profesor, e, je në i basti le të jetë- o e, profesor, gjej me Profesor, le të jetë Kozaku me doreza, mund të jetë vetëm me shpulla O, me o dasë. profesor, La, ke basti, unë gjuj tre luana, ti gjuan një që nuk vjen ky nesër. Ta mba. Qa do gjuash ti ti si e gur për çfarë kohë? Tre luana për kokë çuni ti gjuj. Më vdek djali nëse s'ti gjuj tre Hy, po luana. kështu the dhe pa mbrëm ti, sa e ke thënë kështu ti o vlla. djema, A vjen? 40. Sa herë ke thënë kështu Nëse të vjen djali? Klevisi, në qoftë se vjen Klevisi, sa luan ai gjuan? Ata që gjuhen, po shifet Tre. lojën. 3. Po. Klevis. Futun edhe tre veta. Mirë, o, ta o, vim o, kështu. se 1000 veta. Profesor, Futun se s'janë që gjuhen këta. o, e kam vlla. unë 2000 2000 Edhe euro njëri, borxh. edhe i tjetri. Ku ti ke mbë tjatë? Le të vi Kozaku në Vlorë. Bravo, Visi. A do edhe se s'janë këto që Kozaku gjuhen. vjen në Vlorë. Unë mes çoles vi. Takohemi bashkë tek e Nuk tek. janë që gjuhen këta. Jo, jo, unë vi në Vlorë, nuk ja përmend dot emrin atyre çunave se kanë halle gjëra, po. E, po pse Po se e unë e ti, çku kemi me emra Nga njerëzit Selenica janë, vinë Po. Selenicë. po pse se Mua lënë të Sa duhet ne me njerëzit Dakor. o vlla, leri njerëzit punë vet, unë e ti e vlla. Jo, të them ku vim Vlorë që ta dish. Unë e ti tek e tek. o. Unë s'po them ë, ti them a ti them ti. Unë e ti tek e tek. A vjen dot në Vlorë? Do vi ke Bashkë Finemi. vim. Një sekondë, një sekondë. Hajde. O Kozak, ore ti Klevis. Ti i the I unë the do vi do në vi ke Allia, Finemi, tani thoj hajde në Vlorë. Po pse Po, ta po. çoj 150.000 lekë? Po pra tani, Po, profesor, bokse. shikon si Gjë që i u thot ndryshu ky tani. kaseta. Gjë herë profesor. Njoni i thot do vi unë, po do vi ke Finemi. Tjetri i thot do vi unë, po do vi ke ca çuna ke se Jo, jo, po ky thot, po nuk Tani unë është jo, shok. unë nuk kam bole me shkun mes çoles me i bësi fort Klevis. O, shok. Pa bythën. O shok. Të në vërtetën. A do Nuk a ma do mba. takoheni, a do takoheni, kalo Po vlla, golemin. po, takimin e lam kështu, ky do vinte nesër atje. Kështu e Takoni, lam. takoni sa kalo golemin o vlla. Po, takon, po, takon edhe atje. Takon edhe atje, në rregull, edhe në gol e mirë jena. rë. Ku vin do djalin golem, o ç'a thua? E lem kavaj me rëp shtëpi as ti as unë. Jo, la, në golem djalin e kapi kështu. Po mi më burr hajde ti ç'ke, burr. Me gjithë rroba. Po mi më Golem, po, golem. O ti profesor, po pse ndroj mendje ky sikur do vinte deri në Allias? Se mora vesh edhe unë, valla, më zhgënjeu. Ja do a çoj lekët për këtë unë. Lejeni ti ke të Sa gazi. që mirë. Lejeni ti ke të Ore, gazi. Klevis, seriozisht? Erdhi Semi Dubai. Ka fut ko, Na ai çoj ga- lekët për Baca këtë. Gazi- Sem erdhi o Klevis. Gazi Kavajës ka fut edhe një dy. Ama men kur ti dha lekët Semi me ble makinë dhe me bë patentën asnjëna nga këto s'bone. Po mi dha, valla, s'them gjë, s'e moj. I dha Semi për të bler makinë dhe patentën asnjë gjë s'bëre. Po, Po faleminderit. ku i çon lekët o vlla? Ku i çon lekët duhet 10 ta di. miliard fishin apo. Ku i çon lekët o vlla? Kush po thot njëri gjë, unë e kam Ore thënë edhe këtu. lekët, o lekët, ku i çon? Si ku i çon? Ku i çon gjithë to lekë që merr i shqipsha motrën? Kemi edhe njerëz mu në shtëpi dhe edhe Ta hamë mirë edhe ti merr pimë. nga 10.000 euro në muaj, o çfarë? Jeta vazhdon kozak. Po çfarë jeta vazhdon ti merr nga 500 euro në ditë o vlla. 15.000 euro në muaj nuk i merr Po ato që kryeministri. më dha, i kam këtu dokumenta. 10.000 euro, po pse 10.000 euro në Ah muaj? po, A gozon? Dokumenta lek i kam këtu. kazino. 10.000 euro në muaj, po i shifsha motën 3.000 euro me prish në muaj, jeto si mret. Po, pra, po çfarë 3000 Si euro? brigant ti e burrë. O vlla, Po, shtat ku shkon? Familjet tona kanë jetu me 300.000 lekë në muaj më burr. Çfarë do të thonë ky Rroba merr fundi, mos 15.000 euro në muaj, thotë s'kam Ore, lekë. zot çuna. Bëj patentë burr, 305.000 lekë bë burr. Mos vi turp. I patent bëje. burr. Po gjada, Na la të funit a vera. po do. Edhe nipi im që është 18 vjeç e ka patentën. Qia rëp, ti je 40 vjeç s'ke patent. Po mirë, s'kam çfarë të bëj. Po bëj o vlla, se i ke marr lekët. Bëj. Prandaj nuk dua të futem me këtë mustaqe mirë. Ore, se ky të ore provokon. Kozi, pse mundohesh ta Po nxjerrësh futesh sherr me njerëzit, e kupton, të provokon keq Po, fare. Kozi, valla, pse futesh mundohesh ta me njerëzit, nxjerrësh futesh sherr me keq? njerëzit këty piçka. Ja, bro, si ti rëmbylljes unë, e kupton ti valla. O Kozak, Po po ti isha në ata çuna legena e kisha në dorë këtë. pse mundo? Është orari pse mundohesh ta paranojave nxjerrësh? tani. E kupton, e kisha në dorë në dhërmi një. Pse mundohesh ta Saran nxjerrësh ky, keq? ku ishte ky? E kisha në pëllëm të dorës. Na po gjuni ky na i s'dike. luanë çuna se kam për të marrë patentën. Po si janë ata, i ka Them dorës ti mua. Po çuna. U ka. Na gjuni na i luanë të marrë patentën Aman, spanjolle. o, shedis. Por jo kozak, se nuk është do që leku, se ke lek ti, nuk Po, të po, qi them njeri me fare, lek, as pra, ty, as mua, si. Unë jam tip, e di Nuk se të çfarë i qi them. njeri për lek, Ore, o, dëgjoj Zako. minut. Unë jam tip që i them gjujcave kështu, sa do thotë Jo, jo, 20, e i them e jo. ke bezdit jap 30. E Sa çudis mua, mua ti gjujcit. ke sharti këtu. Ke Ke sharti këtu, ke je sharti, je ke shar shplar këtu. banditin, ke Me shar lloj lloj Aronin, njerëzit. ke shajt mu, ke shajt adresa falso. Çat kam sharti, unë, çat kam sharti. Ke shajt çuna me adresa origjinale këtu që ke shari, ke shar. Po nga ti robi. sa ke shar këtu? Unë jam Çka në shar hasën, çuna? vlla, unë nuk e nxjerr dot kokën dritare, kam frikë vlla, s'ma mba. Ti Unë kam shar ata që më kanë shar, jo ata Po. që më shajnë. Në përderisa je i Po. famshëm, duhet ta pranosh edhe sharjen. Po ty të ka shar një Shqipëri e gjitha, opet edhe po të shar, vazhdon të shar. Po Pra, pa, po, thuj mami, folëm po nga s'mësoj lajm. më. Mua më duan gjithë. Ore, ty çe ke s'u këtë duan. muhabet, hyn live flet mami o vlla. Ke parë një çun tjetër, çe do? Ore, të shan një Shqipëri e gjitha. Ore, po pra më shajnë sepse jam Se shumë i famshëm. E bëre një gabim partie. Po pra. Më shajnë sepse jam i E famshëm. bëre e gabim partie, se mësuar me këta ti që edhe kështu, edhe ngatrohesh. Po, Mos e vlla. kalo vijën e kushje me të gjithë, se s'janë gjithë njerëzit njësoj. Po pra, po të them kaq, që më shajnë se jam i famshëm. Kaq, kjo është. Tre veta, vera. Ua vera, na Ore, gjuni Allah, se duan. mos kape një keqe, valla. Ore, Na seriozisht e gjuni- keni? Isha thot për njëshi. Rri mirë thot për njëshi Lule, për kot çuna. familjes. Thuj Klevisit, rri mirë se do hash pulla për zotin. Prit i bëj screenshot se se Edhe bëj. tre lule, çuna, edhe Na edhe tre, gjeni, edhe na tre, edhe gjuni tre, edhe tre, Luanën, edhe tre, çuna edhe se tre, du me edhe marrë tre. patenta spanjolle. Çuna Allia si janë këta o Klevis. Ja ku i ke. S'duket jo. Është mrapsht. S'duket gjë është për sprafti. Na na s'ta kthem për sparçi. Snipe ua vera, snipe na njoni më vera. Qa thot Ols? Qa thot? Thuj, thuj Klevisit, thot sillet mirë se do e hash. Do hash pulla, Rregull. thuj Klevisit rri mirë se do hash pulla për zotin. Na fal o Shqipe ti je i fort vlla, unë jam allergjie për. Jam allergjie. Ta shpejt e ndryshove pllakën. Po jo, unë nuk jam i fort unë. Mirë, ore, kozi, një sekond. Do 2000 Unë euro jam me të marrë buke patenta. gojë. Ore, koza, Are gang. do i dalësh vetëm ta Unë jam presësh, allergjie vlla. apo do i Jo, dalësh me shoqëri? Çuna, i ka sharë më për këtij. O, sa O, merë, profesor. po, kote, Do po, dal. do Ore ka s'marrë. sharë miletin o vlla. Unë nuk E, jam gacmona. se mbroj dot. Gasmon Kozaku, hajde thuj këtë ati djali tu, po e kam sharë. Po, po me rob shtëpi çka ka të më kozaku, ai bëri komente. Një ka të më sekondë, Kozaku. re. O, Klevi, o, dalin sekondë, vlla. Hajde thuj një këtu ati Prit djali. pak, re, djali. Te gënjenti që thua e ke sharë ti. po. Një sekondë, vlla. Dale se, ore, nuk është Klevizi njeri pa njeri, e më të qenin edhe muhabetit, e. Është një shoku im këtu, e me thot këtu. Dale. E çoj unë Klevisin, thot, në Allias, thot, dhe e mbaj atje, thot, gjithë ditën. Po mirë si dhe thua. Edhe rria i me Klevisin gjithë ditën aty, sa të mërzit E merë nesër thua edhe si dhe. Peqin si thot do qirë motra Napolit, vlla jo vetëm Napoli, do qirë dhe Atalantës, 3 plus Klevis, do vesh me Dajo nesër në Allias? Po, Edhe shikojmë. Qa do ndodhi? Dakor. Do dali prapë s'me Kozaku, si. Jo, vllai do të më hyj shumë e lehtë. do t'i takoj, do Nuk t'u e japësh shmang. dhe një drek ti Kozi, se është daja Po, po. imi. Edhe Po, po tani e ja, po si do vika me daja dajën ta. Klevisin e do iki. E E, kupton? e, gjo, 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 gjo këtu, po jo tani të vish ti me njerëz të tu. Po Po po, unë du të vi Klevisi çfarë- është, unë s'du njerëz të tu. Pa s'ka ashtu, ç'është ky muhabet? Po Klevisi njerëzit tanë ka, o të siguri të Po, dajës. vlla, po unë po unë nuk po i them Klevisit merr njerëzit, unë po i them hajde ti. Po mirë, ti dili vetëm, të vi Da- vetëm Klevisi. Po vetëm do i dalun, më vdek familja, vetëm. Për kokë çunit. Të mos na pret të besi del me njerëz tjerë. Jo për kokë denarës i dal vetëm. Po i del vetëm, të vi djali. Po, po, vetëm, unë nuk e du me njerëz, po ç'është kjo me njerëz? Ç'pun kam të gatrojmë njerëz tjerë, ne, ne kemi vetëm unë e ky vlla. Kupton, është është histori e Tani, vjetër, e kemi Një sekondë. e kemi personale vlla. Për siguri se Klevisi nuk ka makinë, do ta Si çfarë sjelli thot për daja. njëshi, për tek e tek thot rref në grusht. Po unë e di që më rref ky, në grusht më rrefër, tek e tek mund E pranon edhe apo më sa? rref edhe s'më rref. po, Po jo, ore kafshojmë fyt më vdek motra ja heqi komplet llakën në bulla. Po çfarë thon? Në grusht më rref. Në grusht më rref ky, po po kët me Klevis, sa herë u je përball zonë në një grusht, dërtate në rrugë, Klevis? asnjëherë s'është zero. Në rrugë, sa Sa herë herë jam je zi unë Olf Nazari, pash se nuk du me zonë berë. Sa herë mund t'jem Jo, zi? më prit ta bëj pyetje Klevisit, sa herë je zonë në rrugë, Klevis, me njerëz? mirë, mirë, do të takojmë nesër në afër. Kur vlla, po të bëj pyetje o shok. Ha? Po. Si ju duket Kozaku kështu ju vlla. Po, e keni nuk pa erdhe. Kozakun. E keni pa Kozakun këtu ju, ju duket kështu, kështu Kozaku ju, sikur s'din e gjujt. Po të pyes Klevis, sa herë ke gjujt në rrugë njerëz? Ore, do të takojmë nesër në afër tek e tek. Po, Po vlla, pse kur s'ke doj kari përgjigje? më burr, vetëm hajde, nesër, nesër a pas nesër, kur çohet ka, i ditë që do Gjoj çohet sekond, Kozi. Gjoj sekond. Lere, të ik një sekond mos dil këtu se ky vazhdon prapa akoma. E bëri një gabim partie ky. Ti qa po thua? E kupton, le se do ta takojmë tek e tek, s'ka problem. E, Nuk po faqe këtu më tani, Po se qa më po thua? Ik mos edhe u bëm kategoria që si të tjera që nxjerr ik ande, ik të lutem, Me ik. kë po merret, me kë po merret. Ik s'ka gjë, Ti ik. rrugaç? Po ik tani më lëre më, po ik. E, po kështu do vish ti, ty të rref mami e burr. S'më rreh mamin, po unë e respektoj familjen apo. Po çfarë, po dhe unë e respektoj familjen. respektoj. Dale, dale, gozi. Edhe unë e respektoj familjen, po Ka se lidhje më rreh plakën me mami. punë të mia. Nuk ka lidhje kjo më rreh mami. Po. Edhe unë e respektoj familjen, po në punë të mia nuk hy familja. Ajo po, është e drejtë. Jo, jo, po foli, po foli goja vllai ma shpina. A po? Po ne Klevis, u bën të dy këta re Klevis, e kupton Jo, çfarë po bën? jo. Shkon ti Nazari, Për çdo njeri, e shkon ti Nazari, urte, urte edhe na. Tarbau, na tani, Kozaku. tarbau, tarbau. për çdo njeri, ma, për çdo njeri. Kur të flet goja ma shpina. Tarbau. Për çdo njeri, jo. Ere Klevis, a shikon çfarë bën Nazaru e? E ka tarbau. Tarbau Çfarë është do të orari. bëjmë? Unë jam i qetë, po çfarë do të bëjmë? Është orari paranojave tani, tërbau, nuk po nuk e di se si po e mban Bravo veten. Nazar, bravo. Ti je tërbuar nga brenda, je i tërbuar tani nuk e di se si po qëndron. Nuk e imagjinoj. Pa më rreh. Jo, Mare, unë të shi motrën ty edhe kush vjen i kam hapa. Pjell motrë, po i kanë rapshin. Motrë shqerë. A shi motrë ty edhe kush vjen i kam hapa. Kar. Ik, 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 ik. Po le mërë se këta po bëjnë shaka, vllai, po e ngacmo Kozaku deri në pikë të fundit, po na çat kare, na rritet kare, nuk do i gjujnë Klevisit, është Klevisi për të gjujt. Po i ikni atë kare që në vetën. Këta po bëjnë Na të për shaka, shaka, mama. do i gjujnë Kozaku se i shitëm motrën. Te, te Klevisi e gjetëm ne të bëjmë emër. Po Nazar, se edhe mund t'i gjuaj, se çudi. Po ja, profesor, po lezë, bëjnë shaka, se, është- se ka Kozaku zemrën ashtu me i gjujt Klevisit, dhe po për mos i shini motrën më aty. Roft fiksi the Olsa, më Po vdek s'ka motra. shanse njoh Kozaku që kalamar, po mos i shini rob. S'ka shanse, ai po shaka do për audiencë, Kozaku ka qef, po ky është Ma vërtet. aq i trash sa që pi alkool, s'di ç'a bo, pi alkool, emocionohet, i del Kozaku para, do si do më gjuj, a kupton, ka e ka paranoja të vllai. Ky është Më ka mua Rrafte, paranoja. mo. po paranoja të ka për vllai, ai ka i orë të bo shaka tu të gacmu ti Ti vazhdo. me dhe me tani gjëja po më nxjerr mua keq se e bëre këtë kozakun killer ti. Si killer, si killer. E bëre kozakun Ti killer. Klevis asnjë mace se ke gjuajt, asnjë pulë se ke gjuajt. Edhe Po ka të them, poshin nuk se po të them there do. killer, më po të them që nuk gju Kozaku më vlla ty më vlla. Edhe ka poshin, Olso, edhe ka poshin nuk e theri dot. Kupton çfarë lloj kategorie është ky? Ka poshin, e vet nuk e theri dot. E ze gjaku, vlla, s'ka ndonjë gjë. Nëse gjak. Klevis. Qa e, është bërë ky TikToku ti qish rob vlla vari. O Klevis. Brenda javës. Të provokojnë të gjitha vllai. Po kozi ku jeti se ti E nuk je te kupton, shtëpia, vllai, nuk je në Nuk të ujë. njeri në hallin tënd për të qitur. Jo, nuk jam aty tani, jam largër. Duhet të vesh brenda nëse s'bën, duhet të vesh Nuk njëri vesh pjesë. Mbarosh punën. Nesër, të vesh kupton, brenda. Ndryshe s'është. Kollaj është të shkosh brenda. Timoni, E kupton, vllai. ku e riga, Dëgjoj sekond. nga piloti. Do të do të vi Klevisi në allë. Po Klevisi, nuk është kollaj me shku brenda. Po Me nuk shku do zbresim brenda. nga makina, se Klevisi Të sh- s'ka makinë. Të shkosh brenda Klevis, Ai duhet do vi në makinë, llogarisësh. nuk ka për të zbritur, Duhet ai do ta sjellë. llogarisësh. I sekond. Edhe do t'i dalësh poshtë I pallatit, do ta sekond, po kojni tek e profesor. tek. Po profesor, i sekond. Që të shkosh brenda në Shqipëri Klevis duhet llogarisësh. Katër çanta ushqime javë për javë. Duhet llogarisësh që ku të varet, ku të varet, ku të bie burgu, se mund të të bi 7 orë larg. Nja O, 200.000 se po lekë. ky s'ma mba dot veten Nja jashtë. 200.000 lekë duhen vetëm në vajtje ardhje. Kupto? Olsa. Do të vinë njerëzit një i mujt, muji i parë, mujin e dytë pasaj do ngelin vetëm familja. E familja Po pastaj me halle, fshesa. Se e Po dim pastaj ne se si, fshesa. si janë shqiptarët që janë Po me halle. fshesa pastaj, po Burgu do fshesa. bole më majt, o shoku im. Nuk Po marrë e, mirë bole, po fshesa, la fshesa. La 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 la. Po le e fshesën, mos ato pastaj janë punë tjera. Jam mundi. O Zak me çfarë e kemi tani? Burgu është Unë hallë me vetëm Gletin shok, tim mos me kujtoni Nazar. se është La burgu është lehtë. sapuni. O Zak. Unë me Glevisin ti me Nazar. Me çfarë e kemi? La sapuni. O dajosh. Glevis. Ne të dy këta të dy do lozim me dënime. Për Zotin. Qa dënimi bën Klevisi? Po do bësh e ti dënimet, po s'bëre dënimet. Po humbe do bësh dënim. Të njëjtin dënim me Klevisin. E shef Qa bën profesori, Klevisi? E boni skemën 4-3-2 tani do me lut me dënime me na rraf. Por. A nxor keq Klevisin ju kot. Si janë zorën keq? E ndorëm, e ndorëm shumë keq orë, më rob shije, me thënë të vërtetën e këna nxjerr poshtë fare valla. Është. Ka keq, unë jam tamam. Ja, unë ja, jam kanë pasha, nxjerr keq fare. apo tani pa Bërë ti. jam. Qa më dore keq, për sa? Po të nxorëm Qa keq nxorëm pas se keq? ti nxorëm, a kupton, shumë gjëna keq. Qa keq, jo? Shumë Do ta gjëna bëjmë të kështu. nxorëm. Do ta bëjmë me pompa. Kozak pompe ti bësh pompa të plota, jo pompa në ato Unë që jam bën ti. relax. Duhet ta jep te Pompa. muri këtë, të bëj si majmun. Klevis çfarë do nimi ti japësh Kozakut? Do bëj si si kështu, si elefant. Dhe jeter dhe diktaria, fort. Okej. Ne do Po ti dy Klevis, do çfarë do bësh? Qa dënimi kam unë? Te muri thaj, si majmun. Kush tha? Kozaku. Edhe ti te muri si majmun. Ka murën. Po te dritarja, a dritarja më fort dhe nxirr kokën. Atë kokën e vogël që ke. Hape për lojën, kështu. Po dale, të flasi ai, është dakord apo jo? Në çfarë dënimi? Do bësh dhe ti si majmun. Okej, hape tek loj apo pes lojsh? Tek loj. Tek loj dënim. Tek lojësh gjithmonë, tek lojësh. Hape lojën Klevis. Si jemi dyshe dyshe apo? Ne të dy këta të dy. Hape loj. Mos do të bësh me Nazarin që ka gjithë natën që Bëni like e gjithë, like e gjithë, like, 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 like e gjithë, like e gjithë, like e gjithë, like e gjithë. Like e gjithë, bëni një like e gjithë, 1200 veta. Bëj si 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 majmun kozakut e dritarja atje. Bëni like e gjithë, uroj Zotin. Jep, jep, fort like. Po jo fort. Po fort fare. Çuna me rregull. Si asnjëherë tjetër. Themi nesër Klevisi e bën më mirë dënim. Si asnjëherë tjetër, po fort trefikshe, fort sa ta hapet der treshi. Snipe na i Gjithi pa 3 3 jepi zjarr. O Kozak, foli lojët. O qysh, AZP bravo. 57, lidhje zhive. Lidhje zhive AZP-ja. Tre mos. E, Ta bëj Klevisi shembullin. Po, ta bëj shembullin po. Jo, jo, te dritarja, te Po dritarja, çama e djali te bona më, dritarja po la. bëmë po profesor. Dil te dritarja. E bona. E boni. Dil, dil te dritarja. E boni e vlla, e boni. Po Çfarë bisha na dhe tre herë këtu. E boni, e shok. Qa është ky majmunu? Po si që është ky majmun, po s'di me e bë, më bisha e bona tani. Çfarë të Hape bëjmë? tjetrën, hape tjetrën. Hape Majmun. tjetrën. Po majmun është ky ere? Ishte Mirë majmuni i majmun, vogël. kujt. Prit, Kush prit. majmun sikur ka fut gishtin mbythë? Hajde të tregoj. E ka bërë si sor, majmun me grip. Qa majmun është ky ere? O Klevis, ishte majmun me grip. Majmun bashkie, vari kari. bro. Tani, të gjejmë një dënim që mos ketë nga t'ja mbaj, o vlla. Klevisi atë të njëjtin dënim ka. Me hyp ke Po, muri. Kozak. Jo, dale një sekondë, valla, dale një Jo, jo, sekondë. te muri e ka ky bisha, nuk los ndryshe unë. Ikir, po s'los. Po mirë, drejt e dritarja. Ore, bëra një dënimin, nuk dal te dritarja, se s'kam Po mirë, një sekondë, me të gjithë ti Nazar, po dritare, jep ku me kështu, po jep dalën tani, mendje do ti. shqyej Ta dhomën vendosi burrit. që i profesori dënimin, Kozakut. Po, po. Çfarë? Po, jo, Ah, mos- Ta vendos unë jam e profesorit. Ta vendos profesori dënimin. Po mirë, o Ty, profesor. Ta kam lënë ty në dorë. Çfarë Po, dush vendos, profe, ha? Ta E pranoj. ti veti se si lë lapsi. Po. Okej, Qa profesor. vetoria. Qa dënimi t'i jap Kozakut e vlla. E bëra Unë një jemi po të lojës lënë. tjetër, o vlla. Kur kur ta fitosh lojën, ma Te jep. dha mendje koza ose Ortaku jot, ortaku jot do shkoj te muri dhe do bëj si majmun te muri. Dakor, po ti e kap lekun te muri tre herë. Qa tre herë, o 10 herë. Si me e kap tre herë? O 10 herë si pishka kami me Ti pa. se kap Klevisi, Klevis kap e një herë Po ti lekun te çfarë muri. dënimi bën profesor? Se okej, un po bëj, po ti? Ore, Uno, profesori me Nazarin s'bëjmë, jemi ne të dy. unë do Ti fitoj çfarë vetëm lojën. ne do o vlla. bëjmë. Unë do fitoj Jemi ne të lojën. dy. Po pse hape lojën që fillim ti? Hape, hape, s'ka gjë. Hape. Tre herë lojën, lekun te bëjmë. muri, siç e kap Unë e Klevisi. profesor, unë e profesori me 50 ponë. Edhe unë lekun te muri e kam pasaj, pse? Jo, jo, të bëtë edhe Olsit paktën pompa, edhe ju pompa, se edhe ti profesor. Okej, se bota edhe më e unë do bukur. bi pompa. Dakor. A kuptoj që të jetë pak më e fort loja. Në që të rregull, ketë o pak vlla, unë do bi adrenalin. pompa. Në rregull. Nazari Në rregull. pompa, Klevisi tek muri si majmun, ti do kapësh lekun te muri tre herë kozi. Po si kapet edhe? Ja, do nxjerrësh 200 lekë, 500 lekë, çka Be, ke 100 lekë. Klevis, po. Kam më Tregoja vdek si pe- familja, prit shoh a kam lek vogël. Ja, ke murin këtu ti, la murin. Do vësh la ballin, do ngresh la dorën. A bëhet me lënë këtë pezjeqe? Me pezjeqe. Inshallah me asë ja fut murit me kokë, me ballë, kështu, të bet një gjumë këtu. Një si fillim ka pateti, s'ka problem. Okej, ha. E kap ma të përqef. Po një dajë Ta kap kush për si qef. asnjë tjetër. Na, ol, ta kapim Po për e, qef. një sekondë, unë me lekun te muri. Po ha? Jo, jo, ti ke, ti ke majmunin. Po po nuk e tronditi Ja, kokën. Ta nuk e majmuni, kapo. se po se një soj do majmun. me dënimin, o vlla. Majmunin, jo, jo, e bën ajer majmun, majmunin këti, majmun. Në rregull, Kozak që të ndajmë dënimin. Unë e kam 50 pompa, Nazari 50 pompa, Klevisi si majmun të e muri 10 herë, ti me lek letre 5 herë, me lek coin të shkoqura, lek hekuri 3 herë. Qa leku të kesh Jo do të tre, jo, shtë edhe çik ti e vlla, të dhëm ky ty. 5. 10 o 10. O 5 herë ose 10 herë do një vit. Po 10 o vaj karin Kozaku është po. Ore, do një vit ta kapi, o vlla. Po le ta kapi pas dy vjetësh, Ore, pas i tre kapi. herë tha, bur tani maroje, bur pa apelojnë, bur, jepa 500 herë. Ha beloj. Hape loj. Por hape loj no. Te ka Se emri. qon- Sa pa Nazari, ke si djalë. Like e gjithë, like, e, like, e, futu një lojë gjithë. Po çuna, futu një çikë. Vetëm like, like, like të Futu një lojë me letra pishe, jep, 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 futja me çeka nga koka. Po shok, si e keni bojë me Klevisin, o shok. Po shok, prishni lojë. Deri në rregull është, vlla. Unë jam me Klevisin, o Futu vlla. lojë gjithë me tre pishe. Te ka emri, piçka, piçka quhet. Hajde, hajde, okej. Çka Del me çka me tre Klevisin. pishe. E tre, kiti bal për herë, tre, jepi zjarr. Për tre çuna. Zjarr te lojë. Dal me Klevisin. Kiti bal.